I dështuar po konsiderohet vitit 2020 për sistemin e drejtësisë në Kosovë. Përgjatë 12 muajve, vetëm një akt akuzë është ngritur nga Prokuroria Speciale e që përfshin veprën penale keqpërdorimi i pozitës apo autoritetit zyrtar. Ndërsa nuk ka pasur edhe një akt gjykim të formës së prerë për rastet e korrupsionit të nivelit të lartë apo konfiskimit të pasurisë fituar përmes korrupsionit. Kështu kanë vlerësuar organizatat që merren me monitorimin e punës së sistemit të drejtësisë. Organizatat që merren me monitorimin e punës së sistemit të drejtësisë konsiderojnë se viti 2020 për institucionet e drejtësisë shënon vetëm regres. Drejtori ekzekutiv i Institutit të Kosovës për Drejtësi, Ehat Miftaraj, thotë se në aspektin e luftimit të krimit të organizuar, luftimin e korrupsionit të nivelit të lartë dhe konfiskimit e pasurisë, viti 2020 mund të quhet i dështuar. Unë besoj që viti 2020 ka qenë një vetë numra, e cili nuk ka arritur që shteti, institucionet e drejtësisë, një formë ta kthejnë besimin e qytetarëve në punën e tyre, të bëjnë një ndryshim e cili do të kishte ndikim pozitiv për të ardhmen e Republikës Kosovës. Se nuk ka pasur progres në sistemin e drejtësisë gjatë vitit të kaluar, e thotë edhe Reze Hoxha nga grupi për studime juridike dhe politike, si dhe Gens Nimoni nga organizata Qohu. Si vlerësim i tërsishëm i punës së sistemit gjyqësor, mund të themi që ne ende mbetemi në pikën ku kemi qenë. Nëse flasim për luftën kundër krimit të organizuar e korrupsionit, ne ende nuk kemi vendime përfundimtare. Një raport fundit tonin që në muajin nëntor, atëherë shohim se do të thotë kemi më pak raste të zgjidhura dhe ka më shumë probleme në sistem të drejtësisë. Viti 2020 për institucionet e sundimit të ligjit e quan sfidues edhe ministrin e detyrë i drejtësisë Selim Selimi, i cili thotë se pavarësisht sfidave, kanë vazhduar punën. Kemi pas disa të zgjatje në disa procese, por fatmirësisht asnjë prej proceseve gjyqësore nuk është rrezikuar aq sa të bëhet ndonjë padrejti për njërin nga palët. Kështu që edhe për te krizës edhe gjendjes jashtëzakonshme, kemi pas seanca, kemi pas akt akuza, edhe prokuroria ka punu. Selimi shtoi se pas një situate të jashtëzakonshme të pandemisë, gjykatat nuk kanë mundur të mbajnë seancat, si dhe prokuroria ka qenë e limituar në punën e tyre.